Pasuria yon. Nantoka yon. Pusha rëmben ata. Pusha administron. Pusha fiton prej saj. Shteti. A e kemi ata. Njerëzit i njohim. Ata që i zgjedhim dhe që nuk i njohim. Njerëzit që udorzojm jetën tonë. Fatin tonë. Fëmijët tanë. Ku i edukojmë ata? Bëtë ekspozuarit i shohim çdo ditë dhe sa pak i njohim. Të pa ekspozuarit